Instituti i psikiatrisë forenzike ka konstatuar se gjendja psikike e Bajram Velijës, i cili akuzohet se vrau gruan e tij në gusht të 2019-s, Armenda Aliu, është normale. Raporti i cili u dorëzua trupit gjykues në seancën e së martës në gjykatën themelore të Prizrenit ka konkluduar se tek i akuzuari nuk janë konstatuar çrregullime apo sëmundje mendore. Te i pandehuri nuk është gjetur ngecje në zhvillimin e inteligjencës dhe as dëmtime të funksioneve kognitive. As në të kaluarën e tij dhe as në periudhën e observimit dhe ekzaminimit aktual klinik psikiatrik, nuk ka të dhëna dhe nuk është evidentuar se ka pasur të dëmtuar testin e perceptimit të realitetit. Nuk janë gjetur simptoma që i përgjigjen abuzimet me substanca apo alkohol. Aftësia mendore e kontrollit dhe të kuptuarit të veprimeve të veta ka qenë ruajtur, thuhet në raportin e ekspertëve të forenzikës psikiatrike. 63 vjeçari që me kërkesë të mbrojtjes së tij u kërkua ekzaminim psikiatrik, pati vërejtje në raport, por megjithatë u pajtua që nuk ka nevojë që ekspertët të dëgjohen para trupit gjykues. Mbrojtja e akuzuarit ka thënë se ekzaminimi psikiatrik ishte i domosdoshëm. Unë edhe më herët kam thënë se nuk kam qenë hormon, Unë e kom deshtë momentin kur ka ndos, shka ishte me mu, edhe shka ndodhi me mu, vetëm që ajo mu pëm duhet. Prokuroria themelore në Prizren kishtë ngritur vitin e kaluar akt akuzë ndaj të akuzuarit për vrasje të rënd dhe posedim të pa autorizuar të armëve. Unë në shëtu bës, më duke të dhe kolegu, sigur shtë kolegu pajtohet, që njërë të bëtë ledzimi i ekzaminimit, apo raportit, që dim ku jemi, e pas taj të bëjmë dëgjimin e dëshmitarve, të propozuar nga prokuroria dhe nga përfaqësuesi palët. Si pas akt akuzës Bajram Velija, pas një mos marveshjeje paraprake që kishte me gruan, në momentin kura ju largohet nga shtëpia, ka shtëm 15 herë në drejtim të saj, me që rast e godet 14 herë në pjesë të ndryshme të trupit, duke e lënë të vdekur në vend. Armenda Aliu me bashkëshortin kishin ardhur nga Zvicra për pushime në Kosovë në gusht të vitit 2019, kur edhe u vra. I akuzuari në shqyrtimin fillestar ka mohuar fajsinë.